Ambasadori amerikan në Prishtinë Greg Dalloway tha sot se skenat e dhunshme në parlament po e dëmtojnë Kosovën dhe proceset e saj politike. Ambasadori amerikan i cili gjatë ditës takoi kryetarin e parlamentit të Kosovës Kadri Veseli, bëri thirrje për vazhdimin e punës së parlamentit që është bllokuar që nga data 22 shtator nga partitë opozitare, të cilat kundërshtojnë marrëveshjet e arritura në bisedimet me Serbinë. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Ambasadori amerikan në Kosovë Greg Dalloway tha të njëjtën në Prishtinë se zhvillimet e fundit në parlamentin e Kosovës dëmtojnë proceset politike pozitive rreth saj. Ai bëri këtë koment në një takim me kryetarin e parlamentit të Kosovës Kadri Veseli një ditë para seancës së caktuar për të premten me gjithë përlemërimet e partive opozitare për bllokimin e punës së tij. Sot është mbushur një muaj që kur partitë opozitare po pamundsojnë mbajtjen e seancave të parlamentit në shenjë kundërshtimi ndaj marrëveshjeve të arritura në bisedimet me Serbinë në fund të muajit gusht, me cilat komunave me shumicë serbe ofrohet një shkallë gjerë autonomie, si dhe kundër marrëveshjes për shënimin e kufirit me Malin e Zi. Opozita hodhi dhe gazet lëshqillës në dy raste për penguar punën e parlamentit. Ambasadori amerikan tha të njëjtën se është më rëndësishme që parlamenti të rifiloj punën për të miratuar ligjet që janë thelbësore për mirëqenien e qytetarëve të Kosovës. I have to say that right now people all around the world, governments, investors, ordinary citizens are reading about and watching on television. Më duhet të them se tani njerëzit në mbar botën, qeverit, investitorët dhe qytetarët e zakonshëm janë duke lexuar dhe duke parë pamje dhunë e kaosit në institucionin më të rëndësishëm demokratik të Kosovës. Kjo nuk është mirë për Kosovën. To those people who would bring weapons into the Kosovo Assembly and use them against their fellow members of parliament, I have a message. Për ata njerëz që sot në armë në parlament dhe i përdorin kundër kolegëve të tyre, kam një mesazh. Jeni duke dëmtuar ekonominë e Kosovës, jeni duke rrezikuar izolimin e Kosovës nga komuniteti euroatlantik, jeni duke dëmtuar mundësitë për liberalizimin e vizave, jeni duke vonuar mundësitë e njohjes së Kosovës nga kompetitorët, tha ambasadori amerikan. Kryetari i parlamentit Kadri Veseli u bëri thirrje deputetëve debatojnë në parlament për çështjet e rëndësishme për vendin dhe shqetësimet e tyre. Parlamenti nuk është pjesë e tematikës bllokadës për arsye se as nuk kanë shkruar asgjë, as nuk duhet të jetë pjesë e një bllokade të parësyshme. Parlamenti është vend ku mundën më shprejtë gjitha shqetësimet, sepse kanë kuvendarë veçanërish për çështje tematike, qofshin ato të marrëveshjes të asociacionit për të cilën po theksohet qofshin edhe çështja e demarkacionit. Marrëveshjet me Serbinë që quhen shtimin e tensioneve politike në Kosovë ishin pjesë e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve, që është dhe kusht për afrimin e tyre me strukturat evropiane. Ato i siguruan Serbisë hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa Kosovës marrëveshjen e stabilizimit asociimit që pritet të nënshkruhet në Strasburg me 27 tetor. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.